Flet vllai Violetës që vrau burin në Milot. Çfarë më tha motra? Kumari, xhelozia dhe konfliktet e vazhdueshme mes çiftit duket se kanë qenë shkaku që çoi në vrasjen e djeshme të kujtim Donajt. Nga bashkëshortja e tij, 35-vjeçaria Violeta, ajo shkoi në orët e para të ditës së djeshme në vendin ku çifti shiste rroba të përdorura me një pistolet me vete, duke qelluar 4 herë në drejtim të tij. Tre prej plumbave kanë kapur në shpatull dhe qaf, ndërsa njëri ka bërë rikoshet. Vëllai Violetës rrëfen se ata nuk kanë ditur se çfarë kishte ndërmend motra. Ne nuk kemi pas dieni në lidhje me ngjarjen. Di që kanë pas konflikte të vazhdueshme dhe për këtë motra iku nga shtëpia. Ajo më ka treguar edhe shenjat e dhunës në trup, por nuk dija asgjë për veprimet që do të kryente. Dje në mëngjes na tha se do të shkonte në shtëpi të merrte rrobat. Shkoi bashkë me bashkëshorten time, tregon ai. Kujtim Donaj u vra dje në orën 7 të mëngjesit në tregun e Milotit, teksa po hapte rrobat në tezg nga bashkëshortja e tij Violeta pas konflikteve të vazhdueshme mes tyre.